Flamur Hozi. Flamur po, po qysh i thoj? Vaj, kush e di? Kur të këqysh shtu, i thojnë me horën në marua, e të zhejë. Edhe në të fmi për Gjermanisë tu, edhe shkëshin të nash të vishin ato gratë, vesh s'ka, e mësuan fjallën s'ka. S'ka! Shëndetje. Qysh je? Mirë. Shka po do kësh sot ma i gëzu? O, shumë ma i gëzueshëm, kur ma mirë që një vjetë që më konë. Pse? Se dita e flamurit. Ah, dita e flamurit. E, unë i kam pyetjet me flamur. Ngoe. Pse flamuri? Qysh i thojnë flamurit ndryshe? Ha? Flamur Hozi. Flamur po, po qysh i thoj? Vaj, kush e di? Kush i ku marru? E flamurit Kosovës qysh i thojnë ndryshe? Flamurit i... Zibidi. Ma mirë zibidi, i thonë. E Gjermanisë. Fajan. Fajan. Nga. Unë e di që ti e din. Po, hajde, pra. Ko kështë e gëzu shumë sot, po të gëzoj edhe unë. Nga, zoti të gëzof, se na ke gëzu. Po, Jena gëzu, jena gëzu, jena bo ketë me fjetoro. Qysh thome? Jena harmonu. Ja, harmonikën e kena lanë dhe shpi. Qa është në shpia? Nga, qka, qysh i thojmë flamurit ndryshe? Unë e di që ti e din. Dikush i thot pilhure kuqe, dikush i thot... horën i thënë. Jo, s'bën, strekolla, nuk bën, zotëruna, për flamur nuk bën me thonë, nuk bën me thonë atë fjalë, flamuri është i shejt, përfaqëson ty, mu dhe gjithë vilajetin territorial. Kur të këqysh shtu, i thojnë me horën në marua, e të zhejë. Okej, nga. E, qysh i thë flamurit ndryshe? Valla, s'po di. Me drejt, flamur. Bajrak, bre. Bajrak. Bajrak të qisë më shumë. Ah, unë e thash qysh i thojnë ndryshe. E, bajrak, bajrakën me i kom. E ki po ndorë thë kur i kam në bajrakën. Bajrak. E pse se kam që flamurin ndarzëm? Bajrak, valla mirë ki. Kur u martu flamuri, shka keni qitë për para ndarzëm? Bajrakën, në bajrakën se e kam shumë qato ndronë në Mas, para lufte në konë fëmi, në me së shumë flamur, e vërtet, bajrak, po që apë që më tu po harrojmë. Ja, ke harroj, ja, ja, qu, pi gjumit për sarra. Nga, çfarë mesazhi kështë dhënë gjithë njerëzve? Po i uroj, qëre, i uroj sukseset tënve. Jo suksesit, urime dhe suksese, po, urime suksese. Veç inshallah, bota, për që çfarë s'ka me në kartë. E vërtet. E s'ka me vërtet, beson tash shumica 3 muj, s'kena marrë rroga, shumica. 3 muj, 3 muj. Që, muj, Hiq, ku shumë shtet me asi, s'kena marrë. Po do të vjen Ma mirë më konë me privat. Privat, hiq, privat, hiq. Po ata të të ndjenë shpirtin, po su puna, veç inshallah shëndet me familje. Jo, inshallah, inshallah shëndet e pa gazep e me lezet. Se na veç me gazep, veç me gazep i jam. E vërtet. Pe që një 30 vjeç të veç me gazep. Jo, jo, pse me gazep? Po, pse, s'ka. Jo, valla na me lezet. Mirë se ke erdhëm të fëmijë për Gjermanisë tu, edhe shkëshin të nash të vishin ato gratë, vesh s'ka, e mësuan fjallën s'ka. S'ka! Gratë aty është nga gratë e këtuit. Gratë e këtuit! Ah, gratë e këtuit, edhe pse të s'ka se. Ishin mësu ama këto, ama këto, se ata Allah parele, edhe me honë, çka dush. E shka i ka thonë kunata në Kosovës, shka i ka thonë kunatës Gjermanisë? I ka thonë, s'ka. S'ka! E ajo shka i ka thonë? Që më shka këre? Ta zemën, rrëvës del.